assumé. Presidenti francez Emmanuel Macron i befasoi të gjithë me vlerësimin e ashpër të bërë situatës në Ukrainë gjatë një prononcimi televiziv, ku deklaroi pa dureza se tashmë të gjitha opsionet janë në tryezë, se Rusia nuk duhet ta fitojë luftën me vendin fqinj, të cilin e sulmoi pa u provokuar 2 vjet më parë, dhe se në lojë këtu tashmë është vetë besueshmëria e Europës. Nëse Rusia do ta fitonte këtë luftë, jeta për francezët do të ndryshonte. Ne nuk do të kishim më siguri në Europë. Kush mund ta besojë seriozisht se Vladimir Putin, i cili nuk ka respektuar deri më sot asnjë kufi, do të ndalet me kaq? Rien ne doit être exclu. 2 de la Constitution, la déclaration du président de la République. Dhe kjo ishte surpriza e dytë që vinte për publikun nga një lider i cili kishte tentuar vazhdimisht të mbante të hapura linjat e komunikimit me Moskën, edhe pse në fakt nuk qeje aftë të demonstronte se përpjekjet e tij kishin arritur realisht të influenconin sjelljen e Vladimir Putinit. Kur trupat ruse u grumbulluan në kufirin me Ukrainën në 2022-shin, Macron mori avionin drejt Moskës dhe ul në një tryezë shumë të gjatë me shefin e Kremlinit, të cilin u përpoq ta binte të tregojë i përmbajtur në veprimet e tij. Конечно, на каких-то очень много вопросов, которые Pak javë më vonë, Rusia nisi pushtimin e vendit fqinj. Gjashtë marsin e ati viti, Moska pohoi se do t'i përgjigje një kërkese personale të Macronit për hapjen e korridoreve humanitare për civilët Ukrainës që të shpëtonin nga luftimet e rënda, por korridoret duhet të hapeshin vetëm drejt Rusisë. I zënë në befasi nga raportet e shtypit, presidenti francez doli në televizion për ta denoncuar planin si jo serioz. I gjithë ky është një cinizëm moral dhe politik i padurueshëm për mua, u shpreh atëherë shefi Elizes. E teksa qëndrimi i tij u kritikua veçanërisht nga vendet nordike dhe ato baltike, të cilat konsiderohen si më të ekspozuarat ndaj një sulmi rus, zyrtarë në Francë dhe mbështetës të Macronit insistuan fort të tregojnë se ishte një rëndësie kyçe që dy liderët të vazhdonin të flisnin me njëri tjetrin. Veçanërisht pasi Perëndimi i shtoi sanksionet ndaj Rusisë dhe dërgoi armë në Ukrainë. Në një situatë të tillë krize që shkundi qetësinë disa dekadësh të kontinentit të vjetër, kreu i shtetit francez u shfaq si një figurë pajtuese dhe mbështetës i linjës diplomatike të zgjidhjes së konfliktit. Ndaj dhe deklarata e tij së fundi, ku paralajmëroi hapur dërgimin e trupave të NATO-s në Ukrainë, skenar ky të cilin asnjë lider perëndimor nuk kishte guxuar më parë ta përmendte publikisht, në mënyrë që të mos i shtynte më tej vijat e kuqe të rrezikshme me Moskën, që praktikisht një rrufe në qiell të hapur, pasi e shndroi papritur Macronin nga pajtues të gjakrave në luftë nxitësin kryesor. Duhet të bëjmë gjithçka që është e nevojshme që Rusia të mos fitojë këtë luftë. Tani për tani nuk ka konsensus për dërgimin e trupave të NATO-s në Ukrainë, por asnjë mundësi nuk duhet përjashtuar. Amullia që përfshiu aleatët perëndimor pas kësaj deklarate tregoi qartë se Macroni nuk ishte koordinuar më parë me ta për qëndrimin e tij. Shefi i NATO-s Jens Stoltenberg nxitoi të garantonte se alianca ushtarake që ai drejton nuk do të nisë trupa në Ukrainë. Aleatët e NATO-s janë duke i siguruar Ukrainës një mbështetje të paprecedent. E kemi bërë këtë që nga 2014 dhe përforcuan për krajin tonë që nga nisja pushtimet në shkallë të gjerë të Moskës, por nuk ka asnjë plan për të dërguar atje trupa toksore. Kryeministra italiane Giorgia Meloni, që nuk ja ka kursyer thumbat në të shkuarën kreu të shtetit francez, të cilit nuk ja harron ngërçin për çështjen e emigrantëve, nuk e la rastin t'i shpëtonte pa e fshikulluar sërish shefin e Elizes. Që nga agresioni rus 2 vjet më parë ka pasur unitet të plot midis të gjitha aleatëve në mbështetje për Kievin, kjo mbështetje nuk përfshin praninë e trupeve nga shtetet evropiane ose të NATO-s në territorin Ukrainas.
quando abbiamo detto che la transizione ecologica non doveva essere una transizione di I menjëhershëm ishte dhe reagimi i shumë vendeve të tjera, përfshirë Britaninë e Madhe, Gjermaninë dhe Poloninë, të cilat thanë gjithashtu se nuk kanë asnjë plan për të nisur trupa toksore në Ukrainë. Por atëherë çfarë shtyu liderin francez të kthente pllakën dhe të shndrohej, siç thonë mediat franceze ato britanike, nga pollumb në skifter me Kremlinin? Kjo është pyetja që gjëmoj në për kancelaritë e Europës, teksa Macroni vishte petkun e kundërshtarit kryesor të Vladimir Putinit në kontinentin e vjetër. Pati vënde që e mirëprita metamorfozën e ti, duke i mëshuar ideje se kërcenimi që vjen nga Moska është real dhe nuk duhet nëmblerësuar. Por të tjerë, sidomos Gjermania e Olaf Scholzit, u shokua nga fryma e porsa zbuluar franceze, le të shkojmë në luft. Të gjithë u hutuan e u ndjen të pasigurt sa e vërtet është linja e re e ndjekur nga Macron. A është refuzimi i tij i kohëve të fundit për të përjashtuar dërgimin e trupave në Ukrainë, vetëm një surprizë tjetër e presidentit francez, apo dëshmi e nevojës së pangopur të tij për të dalë në pa? Dhe sa nga pozicionimi i tij i ri është thjesht politik? Zgjedhjet europiane po afrohen dhe djathta e fortë Marine Le Pen dhe Jordan Bardella duket se është në rrugë të mbarë për t'imposhtur për krasit e Macron, pra apo e përdora i Ukrainën për të krijuar një hendek mes palës së tij dhe opozitës, duke tentuar të krijojë një kontrast të qartë mes armiqësisë së tij me Moskën dhe bashkëpunimit që Le Pen ka pasur me Rusinë. L'état de siège sifflé au salon de l'agriculture qui croit pouvoir trouver le salut politique. I vetëdijshëm për reagimet që do të pasonin kthesën e beft të qendrimit të tij, Macroni u përpoq të justifikojë me argumentin se vetëm pasi janë shtërruar të gjitha përpjekjet për t'ju afruar një kundërshtari, është e mundur të thuhet përfundimisht se diplomacia nuk funksionon. Justifikimi i tij vazhdoi edhe me një pjesë të dytë, ku pretendonte se rusët së fundi e kanë çuar agresionin e tyre në një nivel krejtësisht të ri, dhe kjo e ndryshon situatën. Muajt e fundit qëndrimi i Kremlinit sipas tij është ashpërsuar dukshëm duke e vendosur ekonominë ruse në një bazë të përhershme lufte, duke shtuar represionin ndaj opozitës së brendshme e duke përshkallëzuar madje edhe sulmet kibernetike ndaj Francës dhe vendeve të tjera, me Ukrainën gjithmonë më të rrethuar dhe Shtetet e Bashkuara jo më dhe aq të besueshme si aleate, Europa po hynte në një botë të re, tha ai. Një botë ku ajo që mendonim se ishte e pa imagjinueshme, ndodh në të vërtetë. Kjo është arsyeja pse, sipas doktrinës së re të Macron, Franca dhe Europa duhet të përgatitin një sursant, një kërcënim mendor nga siguritë komode të epokës së vdekjes dhe drejt realiteteve të ashpra të së res. Me këtë në mendje, Macroni u rikthye shprehjes së vjetër se për të ruajtur paqen, duhet të përgatitesh për luftë. Ai kujdeset si gjithmonë të shpalos një logjik pa të meta me argumente të pathyeshme. Por a mund të bindë vërtet? Vështirësia e vazhdueshme e kreut të shtetit francez nuk është padyshim mungesa e mendimit, por aftësia për ta kthyer atë shkëlqimin në një talent tjetër, në leadership, në zotësim për t'i bërë të tjerët ta ndjekin, dhe nuk dihet nëse është vërtet ky rasti. Shenja më e dukshme e kësaj vështirësie të liderit francez për të tërhequr pas vetes edhe të tjerët, nisë që nga përçarja e shfaqur mes ti dhe njëriut që supozohej të ishte aleati vetë më ngushtë në Europë, Olaf Scholz. Aksi franco-gjerman, të cilin tentoi fort ta çimentonte Angela Merkel me François Hollande, duket se nuk po mbahet në këmbë ashtu siç duhet nga pasardhësit e tyre. Kjo marrëdhënie sot duket mjaft e sforcuar, edhe pse në vazhdim e stilit tradicional franco-gjerman të dyja palët kanë tentuar ta rregullojnë publikisht imazhin e frontit të tyre të përbashkët me takime dhe rrahje shpatullash.
por veprimet sa kaq nga ana tjetër flasin ndryshe. Asnjë sasi përqafimesh nuk mund ta fshehë mosmarrveshjen themelore, faktin që Franca që akuzon Gjermaninë për zvarritje të ndihmës për Ukrainën dhe verbëri të qëllimshme në kapjet me thonjë pas që ndureshmërisë së umbrellës të sigurt të SBA-s, Gjermania nga ana e saj e akuzon Francën për luftë të pamatur, hipokrizi, dërgesat e saj të armëve janë në fakt shumë prapa atyre të Gjermanisë dhe për lavdi makronike. Macron e duket nuk i ka bërë mirë llogarit as me mbështetjen e brendshme lidhur me këtë çështje. Pavarësisht se ati mund t'i pëlqejë të besojë të kundërtën, shifrat janë kokforta. Sondazhet tregojnë se një shumicë e madhe e francezëve, apo rreth 68%, e kundërshtojnë linjën e tij të dërgimit të trupave perëndimore në Ukrainë, çka do të nënkuptonte një konflikt të hapur me Moskën. Në përgjithësi, edhe pse shumica e francezëve shprehen kundër Rusisë, lodhja nga lufta duket e ka bërë punën e saj. Kompania e sondazheve IFOP raporton tashmë një erozion progresiv të mbështetjes në Francë për kauzën ukrainase. Për mendimin tim, vazhdimi i luftës në ndjekja kokforte një kursi ushtarak është një rrugë pa krye. Ajo sjell një rrezik jashtëzakonisht të madh për shkallëzimin dhe po flasim për një përshkallëzim ushtarak. Përballë një fuqie me kapacitete të jashtëzakonshme përthamore, unë do t'ju kujtoja se vetëm pak javë më parë pati luftime rreth një centrale atomike. Atje ku do të ishte forcuar para ndalimit në vend të kësaj, ai dobësoi rezistencën ukrainase dhe ky është efekti i parë i deklaratave të tij. U shoh që ne kemi një president i cili për fat të keq, si gjithmonë, po luan lojra, duke përfshirë këtu edhe jetën e ushtarëve. Ai është tani në fazën kur dëshiron ta përdorë luftën si instrument për të rikthyer në debatin evropian dhe për t'i afruar zgjedhjeve evropiane i veshur me petkun e një komandanti i lufte dhe një udhëheqësi që në fakt nuk është. Nëse debati dhe votimi kanë të bëjnë me tekstin e nënshkruar midis Francës dhe Ukrainës, pas një konsultim, atëherë për ne kjo nuk do të funksionojë. As nuk bëhet fjalë që të furnizojmë Ukrainën me raketa, me rrezet e gjatë veprimi, të cilat do të rrezikonin përfshirjen e drejtë për drejtë të Francës në konflikt. Ne madje mendojmë se do të ishte provokim nga ana e Francës që të përfshihet në një traktat në të cilin Ukraina të antarësohet në NATO. Presidenti francez tentoi për gjysmë dekade të kultivonte një partneritet me Rusinë. Pak javë pas marrjes së detyrës në vitin 2017, Macroni dëshmoi qartë synimet e tij ndaj Moskës duke i shtruar Putinit tapetin e kuq në një samit në ish rezidencën mbretërore të Pallatit të Versailles. Dy vjet më vonë, lideri rus u ftua në rezidencën verore të kreut të shtetit francez në Mesdhe, ku Macron ju drejtua ati me fjalët i dashur Vladimir, dhe bëri deklaratën e famshme se Rusia është pjesë e një Europe që shtrihej nga Lisbona deri në Vladivostok. Këtë kanal dialogu ajo përpoq ta mbante hapur, edhe pasi shefi i Kremlinit urdhëroi tanket ruse të hynin në Ukrainë shkurtin e 2022-shit, duke e komunikuar me të në disa raste dhe duke insistuar në nevojën për të mos e poshtëruar Rusinë. Në një intervistë së fundit me kanalin francez BFM TV, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se Putini e kishte mashtruar Macronin, duke i premtuar atij dhe disa liderëve disa ditë përpara luftës se nuk do të kishte pushtim. Unë mendoj se ai e kuptoi se Putini e kishte mashtruar personalisht, ishte komenti i tij. Pozicioni i Macronit padyshim nuk mund të kalonte pa ngjallur reagime edhe në Rusi. Shefi i diplomacisë ruse Sergei Lavrov zgjodhi ta kalonte këtë situatë me një të qeshur. Vet Putini ndërkohë, i pyetur nga moderatori Dimitri Kiselev, u shpreh se reagimi i mprehtë emocional i homologut francez lidhej në fakt
me humbjen e ndikimit të Francës në vendet afrikane, ku Rusia ka fituar ndjeshëm terren përmes grupit mercenar Wagner. Emmanuel Macron padyshim di se si të kthehet në krye lajm. Por a e mendon vërtet presidenti francez, i cili dikur deklaronte se NATO si ka vdekur truri, se Europa nuk duhet ta përjashtojë mundësinë e dërgimit të trupave në Ukrainë për të parandaluar një fitore të luftës nga Moska? Çfarë ishte deklarata e tij? Një fluskë radhës? Një kafshim verbal i pa koordinuar me aleatët, si thotë The Guardian, apo fillimi një debati të vërtet strategjik? Bazuka e Macronit mund të ketë pasur disa objektiva, ti detyroj partnerët europian të konsideronin se sa larg janë vërtet të përgatitur të shkojnë për të shmangur një fitore ruse, ti bënte presion SBA-s për të vazhduar armatosin e Ukrainës, ti kundërpërgjigje kritikave gjermane për shpenzimet modeste të Francës për ndihmën ndaj Kievit, e në të njëjtën kohë të fitonte epërsi mbi kundërshtarët e tij të brendshëm në fushatën për zgjedhjet e Parlamentit Europian. Por nëse Macroni ka vërtet një synim të fshet elektoral në linjën e tij të ashpër ndaj Moskës, e cila ndoshta synon të godas ekstremin e djathtë, atëherë duket se edhe kjo nuk po funksionon. Sondazhet e opinionit tregojnë se mbështetja për partinë e Marine Le Penit vetëm sa po shtohet. La France est d'ailleurs sortie totalement isolée. L'ensemble des capitales de Berlin à Washington. Duke u shndruar në antipaqëruajtësin kryesor të Europës, presidenti Macron po hap sërish terren të ri. Ai po kërkon të marrë frerët e t'i nxisë europianët të mendojnë për sigurinë e tyre dhe për sakrificat që mund të bëhen të nevojshme së shpejti. Problemi Macronit është se shumë njerëz reagojnë keq ndaj tij. Ata i ndinjon besimi i tij i tepruar në vetvete dhe mendojnë se lideri francez e ngatëron me shumë lehtësi atë që është e drejtë për Francën dhe botën, me atë që është në të vërtetë e drejt për Francën, ose që është e drejt, thjesht për atë vetë. Monsieur le ministre.